Shirat e dendura të ditëve të fundit kanë rikthyer përmbytjet në zonën e Kurbinit. Mbi 50 hektar tokë buqësore, e mbjell kryesisht me drithra është nën ujë, në fshatin Gjorm dhe Fushkuqe. Në rrezik përmbytjeje janë edhe të paktën 10 shtëpi aty pranë. Kët çapas janë përmbyt kët. Anorja bllokuket. Janë disa hektar tokë të mbjellur me grun që janë ka mbi 30 cm ujë sipërfaqe dhe aty nuk merret as i kokër grun. Si pasojë niveli të lartë të ujit, në disa vende është thuajse e pakalueshme, edhe rruga e vjetër Fushkruj Milot. Banorët ankohen se gjendja është rënduar për shkak të mos pastrimit të kanaleve kulluese, ndërsa drejtues të njësisë vendore thonë se mungojnë fondet për të ndërhyrë për normalizimin e situatës.